Herën e dytë pas ta njofja e dytë, mund të ketë qëndë mas ndoshta më shumë se dy dekadash, isha bërë nënë tashim e dy fëmi, dhe po ndiqja televizorin, lajmet, italian. Ipnin me bujë njoftimin se një grua shqiptare mori çmimin Nobel dhe të paqes. Dhe ishte një habi për ne që e dëgjonin, dhe kjo grua e imët në fizik, pak e thyrë në mosh, me atë çmimin në dorë, me krenari thoshte që jam me gjak shqiptare, duke habitur të gjithë të pranishmit në salë, por dhe bashkëdhëtarët e saj, pra, që pak ose as pak nuk ishte, e njështë. Pra ishte ere parë që dhe bota mësoj që origjina e saj ishte shqiptare në momentin kur ajo mori çmimin Nobel. Nobel. Do më thënë ishte një çudi për ne dhe të vinte vërtet shumë keq të mendoje që si ka mundësi televizori shtetërori vetëmi që kishim e censuronte totalisht të lajmë. Aty e marrë vesh nga prindit e mi që nën Tereza është ajo vajza me emrin Gonxhe, që ne kemi njoftu nënën dhe motrën e saj, do të thënë një lidhje mbas kaq kohësh.